23 gushti shënon ditën europiane të krimeve të diktaturës. Në kuadër të kësaj date të shënuar, është mbajtur një aktivitet përkujtimor tek memoriali i kampit të Vlocishtit, i cili njihet ndryshe si kampi i vdekjes. Autoriteti për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit zgjodhi për të përkujtuar këtë datë me rëndësi, vendin ku 6 muaj më parë u vendos një memorial për të dënuarit në kampin e punës në fushën e Maliqit. Të burgosurve politik dhe disa inxhinierëve ju ishte ngarkuar të thanin kënetën e Maliqit, por mos realizimi i planit solli varje në litar dhe pushkatimin e qindra të burgosurve, mes tyre inxhinier gjeometër e llogaritar. Liliana Çoçoli është mbesa e inxhinierit Kujtim Beqiri, i dënuar me varje në litar. Është përfshirë autoriteti edhe në një ndryshim ligjor që lidhet me identifikimin edhe me gjetje në vendvarimeve të zhdukurve. Po punohet fortësisht me qëllim që të hartohet vendimi Këshillit Ministrave, janë përfshirë shumë institucione të cilat do të kontribuojnë së bashku në marrëdhëniet e tyre ndër institucionale me qëllim identifikimin edhe zhvarimin e personave e shtrate të cilave ende nuk janë identifikuar, duke filluar edhe me personat e pushkatuar në Maliq, por edhe në vendet të tjera ku janë identifikuar personat të zhdukur. Përgjegjësia e sektorit të kërkesave individuale, vajza e një ish të burgosuri, Ariana Alibeaj, thosë se është shumë e rëndësishme që të përkujtohen këto ngjarje dhe historia të mbetet gjallë ndër breza. Autoriteti për informimin mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit ka ardhur pikërisht për të kujtuar viktimat e kënetës së Maliqit. Është një monument i ngritur nga me iniciativën e autoritetit bashkë me bashkinë Maliq. Shumë antarë të tjerë të autoritetit staf janë shpërndarë në vëndet tjera të përkujtimore, një piesë është në Tepelen dhe ne jemi këtu. Autoriteti ka goxha plane për të ardhme për viktimat, për të kujtuar, si që ishte kjo e Maliqit, ka dhe plane tjera për Maliq dhe për vëndet tjera. Ka përkujtimore, libra, ka diskutime me të rinë për të njohur të shkuaron, gjë që është shumë rëndësishme për ne. Po të vej më vejshin. E të të gjojmë këtu në këtë vend, të të gjojmë rënkimet e këtyre martirve, e këtyre herojve që varozën të gjallë apo të vdekur, edhe që mbetën në përjetësi. Ne po i kujtojmë me dhimje, me respekt dhe si të që jemi e krenarë për qëndrimin e tyre. Ata do mbetën në përjetësi. Gjatë ceremonisë u shpërndan botimet e autoritetit e vërteta inxhinierëve të kënetës së Maliqit dhe kopje të udhërrëfyesit, ndërsa u plotësuan dhe disa formular ku u raportuan të pagjeturit e regjimit komunist. Kampi i vdekjes në Maliq numëronte 1800 të burgosur politik, ndërsa për realizimin e tharjes së kënetës duheshin të paktën 10.000 punëtorë. Për qindra të vrarë të zhdukur që ende sot nuk kanë një varë, në këtë zonë u ngrit memoriali në nder të tyre, ku të pranishmit vendosën lule.